janë 300 profesione të lira. Këtu fuda pagën, paga minimale nuk përfshin ata që janë profesionistë të mesëm, që janë hidraulikët, elektricistët, turizmi, kudion e tjere tjere. Shqiptarët që vinë bën tulla dhe laç marrin 100 euro ditën, që janë s'kan para... Që lidhje me Muhammedin dhe se ku do me dalë? Jo, ka lidhje, më dëgjoni në fund përgjigjen. Hë pra? Profesionet e mesme, që janë 300 profesionet mesme, mund të paguen edhe 50 euro orën, mund të ndodhi, dhe në Shqipëri, e ka pagën më të lartë se sa deputeti Gjermani. Dhe në Shqipëri, një të elektricist merë më shumë se deputeti, po, ka raste. Tani, ku do dalësh o burrë, aldunkue, ku do dalësh? Dil të thelbi, ka është një këthot. Deputeti Gjerman merë më pak se sa hidrauliku. Sa merë dhe sa ka raport me rogën minimale, këtë më thuaj. Po që rëndë si kamë... Po ka pra, po që është që më flasim, po ne për të... Mirë. Po sështë më s'ka lidhje fare, jo. Me qa jetonin këta 20% që nuk e prekin në rogën? Ama 80% jetonin me rogën, e pranoj, sa thash? Pjesërisht, aman. Pjesërisht nga i 120 mil lek. Opinionës të nuk është fakta e këtë kështë nukë, ka formentim. Shpresa e cila, kjo është e faktuar dhe është prov nga, qof nga logaritë bankare, qof nga institutin deklarimit pasurit. Po pra 80% jetonin me rogën, sa prekin rogën? Pagën janë deputetët. Tani me këtë rogën e re, do e këndhe më të thjeshtë deklarojnë pasurim më të madhe nesër. Ska nevojë, nuk ka pasur arsye parlamenti që ta filloj nga vetja. Mi të mund bëj një pyetje, mund bëj një pyetje, unë një shiko, të bëj një pyetje. A mendon se ulja e pagës do rriste cilësin e politikës Shqipëri? Shkurt. Jo, as pak. Unë nuk jam që ti paguaj mafja, unë jam që ti paguaj shtetit. Atëhere, pra duhet të ndajmë zotin Spajiu, duhet të ndajmë, ka një debatu. Atëhere, pyetja fundit dhe të mbyllun zotin Pushatë. Po. Doli Edi Rama dhe tha, kjo duhet hynë fuqi kur të rriten pagat e tjera. Pse nuk i bini një klauzol këti ligji që t'i arrisin jo 2 fish, 4 fish, po t'hynë fuqi kur t'i ngrijet edhe pensionistëve, apo kur t'i ngrijet deshtresa, kur t'i ngrijet minimumi e ti. Pse fusin fuqi që sot?